jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Zana, Zhaveli, Emra. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, po takohemi bashkë në edicionin qëndror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Këshilli i Sigurimit diskuton për Kosovën. Lora Qitaku flet për UÇK-n dhe kërkon largimin e Unmikut. 2000 vdekje në vit nga duhani në Kosovë. Ligji po shkelet gjithandej. Seanca më 24 gusht. Pan bëri kërkesën, të tjerët të pasigurt në panin. Kosova më në fund bëhet me kod telefonik, plus 383 funksionalizohet në qershor. Këshilli i Sigurimit i OKB-s ka diskutuar sot raportin për Kosovën të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s për punën e Unmikut dhe të situatës në Kosovë. Raporti vë theks të veçantë në jo stabilitetin e institucioneve shtetërore, ndërsa diskutimi u karakterizua me replika në mes të shefit të diplomacisë serbe Ivica Dačić dhe ambasadores së Kosovës në SBA Vlora Qitakut rreth luftës së UÇK-s dhe misionit të Unmikut në Kosovë. Ambasadorja e Kosovës në SBA, Vlora Qitaku, ka kërkuar nga Këshilli i Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara largimin e misionit të Unmikut nga Kosova. Sipas saj, nuk ka asnjë nevojë që Unmiku të jetë ende në Kosovë. Sot, pas 18 vitesh, ende jemi këtu për shkak të kësaj rezolute, e cila na kërkon nga sekretari i jashtëm që të marrë raporte nga Unmiku çdo 3 muaj, të bëjmë realist dhe ta përfundojmë këtë mision të Unmikut. Nuk ka kurfar nevoje që Unmiku të jeti pranishëm, sepse s'ka kurfar funksioni, pos disa iniciativave të veç shpikura, është shprehur Qitaku. A ju ka folur edhe për bugjetin që Unmik e ka hargjuar në Kosovë. Ambasadorja ka theksuar se sa i përket vetëm bugjetit, mbi 400 milion dolari janë shpenzuar nga vitit 2009 për të mbajtur një mision, i cili si pasaj ka përfunduar shumë vjetë më parë. Por përveç kësaj, Qitaku është kundër përgjigjur edhe shefit të diplomacisë serbe Ivica Dačić, lidhur me akuzat që ai ka drejtuar rreth veprimtarisë UÇK-s dhe deklarimit të tij se Prizreni ka qenë kryeqytet i Serbisë. Qitaku ka thënë se askush nuk merret më me deklarata të llojit të tillë dhe se komandantët e UÇK-s si Ramush Haradinaj dhe Sami Lushtaku nuk kanë shkuar në Serbi për të luftuar, por luftuan para oborëve të tyre. Dačić në fjalimin e tij ka thënë se drejtësia në Kosovë nuk është në gjendje ose nuk dëshiron që të procedoj kryerësit e krimeve mbi serbët në Kosovë. Ndërsa duke folur rreth formimit të komunave me shumicë serbe, shefi diplomacisë theksoi se marrëveshja është nënshkruar para 4 vitesh, por ende nuk është zbatuar. Raporti i sekretarit të përgjithshëm të OKB-s përveç problemeve të tjera në Kosovë vë theksin e veçantë në jo stabilitetin e Kosovës në institucionet shtetërore. Ndërkohë, duhani vazhdon të merr jetët e shumë kosovarve. Si pas organizatës botërore të shëndetësisë, brenda një viti, si pasojë pirjes së duhanit në Kosovë, vdesin rreth 2000 persona. Shtresa më e rezikuar po del të jenë shtatzëna, duanpirëse dhe fëmijët. E ligji kundër duhanit vazhdon të shpërfillet nga sektori gastronomik si dhe restoranet. Ligji kundër duhanit që pat hyrë në fuqi në vitin 2013 vazhdon të hasë në vështirësi se përket patueshmërisë. Sipas koalicionit antiduhan të Kosovës, mënyra më e mirë për të arritur efikasitetin e patueshmërisë së këtij ligji është përmes dëshkimit me gjoba mandatore. Nga 3 monitorimet mbi zbatueshmërin e ligjit për kontrolin e duhanit të bëra nga KADC, është vërejtur se me shkelje prin sektori gastronomik me rreth 61% të shkeljeve, duke undjekur nga restoranet me rreth 30% të shkeljeve. Nga të dhënat e raporteve në sektorin e gastronomisë, shkeljet e ligjit bëhen varësisht nga intervali kohor, duke filluar prej orës 16 deri në orën 20, shkeljet arrin 57.6% e arrin amplitudën pas orës 20 në 70.4%. Dërsa një gjë të tillë, po e mohon pronari i njërës prej kafeterive në kryeqytet, i cili thot se në lokalin e tij nuk shkeljet ky ligj. Madja i thot se ky ligj është selektiv dhe se i ka dëmtuar dukshëm.
Ligji me duambyrën ka qenë ligj selektiv, cili na kena cek shumë herë, se ligji me periferi ka gjithë zbatushmërisht pak ose as pak, edhe kena ka bot dam neve si bizneset. Ndërsa si pas organizatës botërore të shëndetësis, si pasoj e duhampirjes në Kosovë, vdesin rrjet 2.000 persona në vetë, ndërsa rrët 200 individ vdesin si rezultat i duhampirjes pasive. E mbi të gjitha, reziku më i madh u kanosët grave dhe frytit të tyre, të cilat gjatë shtazanis konsumojnë duhanin. Mirë për në veçanti të shtazanet, për dy arsye, arsye e parë që është ndikon negativisht të vetë organizmin shtazanës, mirë po një kosisht në dikon negativisht dhe të këfryti i cili politet në brenda saj. Madje Morina a përmend edhe pasojat të cilat mund të përcjellin fëmijën pas lindjes. Në dikon në rritjen e këfrytit, të në thëmë ka rrasë për bebja cila ka potencialin genetik që tjetë në madhë se sa që aktuarisht mund tjetë, për shak të efektit të duan pires nga nëna. E nga marë si viti 2015, deri më tani, Inspektorati Sanitar ka paraqitur në gjykata vetëm 321 lëndë lidhur me shkelje të këtij ligji, 34 akt vendime për persona fizik dhe 13 akt vendime për persona juridik. Mbi 2 milion përdorues të telefonisë mobile dhe asaj fikse, që nga qershori vitit arshëm do të përdorin kodin telefonik të Kosovës plus 383, duke i dhënë fund operimit të kodeve të huaja në Kosovë, bëjnë të ditur autoritetet kompetente. Kurse që nga kjo ja pritet që numri i thirrjeve nga telefonia fikse e Kosovës në vende të ndryshme të botës të identifikohet me plus 383, ka thënë drejtori teknik i Telekomit të Kosovës Medi Lahtifaj. Ndryshe, Unioni Ndërkombëtar i Telekomunikimeve ITU në dhjetor të vitit të kaluar i ndau kodin telefonik plus 383 Kosovës, pas një marrëveshje të arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për telekomunikacionin me lehtësimin e Bashkimit Evropian. Kurse thirrja e parë telefonike me këtë kod u realizua në shkurt të këtij viti nga Post Telekomi i Kosovës. Por në zonat e banuara me shumicë serbe bazuar në marrëveshjen e Brukselit, Kosova obligohet që të japë një leje të përkohshme dhe të kufizuar për një operator të telefonisë mobile serbe MTS. Por sipas tyre, kostoja e përgjithshme e shkaktuar deri më tani nga mungesa e kodit telefonik, Telekomit të Kosovës i ka kushtuar mbi 250 milion euro. Të mërkurën në orët e para të mëngjesit është sulmuar fizikisht drejtori i burgjeve Sokol Zogaj. Mjekët bojnë të ditur se pacienti është transportuar në klinikën neurokirurgjike për trajtim të mëtejshëm dhe se jeta e ti nuk është në rrezik. Policia thot se është duke u marur me rastin e sulmin ndaj shefit të burgjeve e kanë dënuar Ministria e Drejtësisë dhe KMLD një joja. Drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës, Sokol Zogaj, është rrahur mizorisht me shufra hjekuri nga persona të panjohur në orët e para të mëngjesit. Në komunikatën e lëshuar nga policia Kosovës, thuhet se ngjarja ka ndodhur në lagjen Ulpiana rreth orës 7 të mëngjesit. Policia bën të ditur se ka nisur procedurat për identifikimin e personave të dyshuar dhe kapjen e tyre. Mjekët në QKK tregojnë për Tribuna Channel se Sokol Zogaj është jashtë rrezikur për jetën dhe se është duke u trajtuar në klinikat përkatëse. Në shërbimin klinikën universitare të Kosovës, gjithsesi në klinikën emergjente, pranohet i lënduri në fjalë, ofrohet kujdesi emergjent mjekësor dhe vazhdojnë procedurat diagnostike laboratorike. Lenjani i bën të ditur se pacientit pasi është dhënë ndihma nevojshme është dërguar për trajtim të mëtejshëm në klinikën e neurokirurgjisë. Sa i përket lëndimeve të marra, bëhet për një lëndim në regionin temporoparietal, në regionin e tepës, anës djath, bëhet për një plak shkyrë dhe ndrydhur me pak gjakderdje. Kjo plak është përbunuar në aspektin kirurgjik nga shërbimet emergjente, është mbuluar me mbrojtje antitetanike me antibiotik dhe pas stabilitetit të shenjave mjedisore i lëndurin në fjalë është transferuar në klinikën e neurokirurgjisë për trajtim të mëtutjeshëm. E sulmi ndaj Zogajt e ka dënuar ashpër Ministria e Drejtësisë, e cila i fton organet kompetente të trajtojnë rastin në mënyrë që kryerësit e këtij akti brutal të dalin para organeve të drejtësisë.
Këtë rast e ka dënuar dhe KMDLN-ja, e cila konsideron si sul ndaj institucioneve shtetërore dhe përpjekje për të kontrolluar nga ana e krimit një segment shumë të rëndësishëm siç është shërbimi korrektues i Kosovës dhe që përballet me probleme të shumta pikërisht për shkak të ndërhyrjeve politike. Me gjithë këto probleme që ka vendi, fokusi madh ju dha politikës në vend. Me kërkesë të koalicionit PAN, vazhdimi i seancës konstituive do të mbahet më 24 gusht, në të cilën koalicioni fitues i zgjedhjeve do të propozoj Kadri Veselin, kandidat për kryetar të kuvendit dhe do t'i hapet rrugë formimit të qeverisë. Koalicioni LA u shpre kundër kësaj date, ndërsa vetëvendosja nuk mori fare pjesë në këtë takim. Megjithat, Abdullah Hoti nga koalicioni LA ka konfirmuar pjesëmarrjen e këtij koalicioni në seancën e 24 gushtit. Në 24 gusht në ora 10 do të mbahet vazhdimi seancës konstituive. Kjo datë u vendos në takimin konsultativ, ani pse koalicioni LAA dhe vetë kryesuesi Ademi Kullovci shprehëndrojnë se as në këtë datë koalicioni PAN nuk do të jetë i pranishëm, e në këtë takim nuk mori pjesë vetëm lëvizja vetëvendosje. Seanca radhës do duhet të mbahet javën e ardhshme, në 24 gusht. Në cilën seancë ne marrim pjesë, në cilën seancë ne ushtrojmë të drejtën tonë kushtetuese. Propozimi Hoxhajt irritoi paksa koalicionin LAA. Shefi i grupit parlamentar të këtij koalicioni, Abdullah Hoti, akuzoi koalicionin PAN për bllokadë dhe shkelje kushtetuese. Deputeti Alternatives Ilir Deta shtroi dileme nëse koalicioni PAN do të jetë i pranishëm edhe me 24 gusht në seancë. Pse po tërhiqeni prej zotimit të javës të kaluame? E jeni zotuar të tretë publikisht që seanca e radhës do të propozohej për 17-18 dhe pastaj dilni me 2-3 sugjerime tjera. Edhe deputeti AKR-s Korabëç Sejdiu shtroi dileme nëse mund t'i besohet koalicionit PAN. Nami nuk ishbo me pritje me 24. Po nuk e di sa mundemi me ju besu. Kryesuesi seancës, Ademi Kullovci, ju bashkua kërkesës e koalicionit LAA duke kërkuar garantë se me 24 gusht do të jetë edhe koalicioni PAN në seancë. Këto deklarata të përfaqësuesve të koalicionit LAA nxitën reagimin e Hoxhajt, i cili i quajti absurde dilemat e tyre. Ndërsa përfaqësuesi AAK-s, Palekaj, ka akuzuar deputetët e vetëvendosjes për keqpërdorim të foltorës së kuvendit në vazhdimin e seancës së të hënës. Propozimin e koalicionit PAN që me 24 gusht të mbahet seanca konstituive e përkrahen edhe përfaqësuesit e minoriteteve, por ata reaguan lidhur me akuzat që u janë bërë se janë të shantazhuar për mos pjesëmarrje në seancën e së hënës. Por dilemat e LAA se koalicioni PAN nuk do të marrë pjesë as në seancën e 24 gushtit i ka hequr nën kryetari i PDK-s Enver Hoxhaj. Ai pas takimit konsultativ tha se në këtë seancë do të zgjidhet kryetari i kuvendit që sipas tij do të jetë Kadri Veseli dhe do të hapet rruga për formimin e qeverisë Haradinaj. Ai tha se me këtë datë do të dalin me propozimin për kryetar të kuvendit dhe me një afat të shpejtë edhe për kryeministrin. Ai ka shtuar se institucionet do të formohen shumë shpejt, duke hequr kështu dilemat e parashtruara në takimin konsultativ nga koalicioni PAN. Ndjekim bashkë deklaratën e zotrit Hoxhaj. Me që arritëm një marrëveshje një udi që me datën 24 gusht të mbahet seanca e kuvendit të Kosovës, një seancë ku ne si koalicion do të dalim me propozimet të qarta për kandidatën për kryetarë të kuvendit, por ne presme që në një afat shkurt kohor dhe nuk duhet të përmendi ditë të formohet pashtu edhe qeveria. Ky vend ka nevojë që të ketë konsenzus politik, që të kemë konsulta politike, që të merrme vesh me njëri tjetrin, dhe sot është një ditë e veçantë me që arritëm që ta kemë një datë të përbashkët, e cila juve mund t'ju duket një arritje teknike, po cila është me gjitha një arritje politike. Në këtë drejtim mund doa t'i falenderoj të gjithë kolegët nga të gjitha subjekte politike që ishën takim për mundësin që do të ta gjemi rrugë se si të shkojmë për para.
Ndërka që koalicioni LA ka organizuar tryez diskutimi me partit politike me përjashtim të panit për udalje nga blokada politike. Në fund të këti takimi u konkludua se koalicioni PAN ka blokuar konstituimin e kuvendit për shkak të mos shfrytëzimit të së drejtës ekskluzive për të kandiduar kandidatin për kryetar të kuvendit, si dhe u bëthirje të ndërpritet kontrabandimi me votat e deputetëve. Jo më kontrabandim të votave të deputetve, dërgimi lëndës në gjykatën kushtetuese. Koalicioni PAN është fajtori, ishin konkluzionet e nxjerrura nga tryeza e thirrur nga koalicioni LAA, për çështjen e konstituimit të institucioneve të reja. Gjatë këtij takimi, politologu Ramush Tahiri ofroi disa zgjedhje për të dalë nga ajo siç e quajtën ata, krize thellë politike. Jo me harnim, jo me mbledhje ose kontrabandim të votave nga deputetet, sepse është një parim që thojnë ashtu që vjen pushtet, ashtu dhe zbret, dhe ashtu dhe qeveris, dhe thonë nuk është metodë demokratike, edhe kompromisi zakonisht e menqurit politike është me koalicion edhe me platformë. Mirë po, këtë mendim nuk e kishte edhe shefi grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Glau Konjufca. Nëse jemi për ta respektuar vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe pse mund të shprehim kritika ndaj këtij vendimi, edhe pse mund të mos fajtohemi me të, por tjetër gjë është të kritikosh, e tjetër gjë është mos e respektosh vendimin, atëherë nuk na mbetet gjë tjetër përveç se mendoj të kërkojmë prej panit, prej deputetëve të cilët e kanë bërë betimin në Kuvend të Republikës Kosovës për zgjedhësi publike, që ata të marrin sa më shpejt pjesën seancë. Ndërsa kryetari grupit parlamentar të LAA, Abdullah Hoti, ka quajtur jo kushtetuese kërkesën e PAN-i që të votohet në një pako kryetari kuvendit dhe kryeministri Republikës së Kosovës. Deputetet e Aleancës Kosova e Re thonë se koalicioni PAN nuk është në dobi të vendit dhe në këtë formë AKR-ja do të vazhdoj të punoj për interesat e vendit. Njës të zhvillimeve politike në vend thonë se AKR-ja do të determinoj rjedhën politike në vend si nga aspekti pozitiv dhe ai negativ. Seanca konstituive e paraport të mbaj që disa javë më rallë, prapë shtyrë për javën tjetër. Roli i AKR-s po shjet vendimarrës për formimin e institucioneve të vendit. Deputeti i AKR-s Korab Sejdeu deklaron se elektorët thonë koalicioni PAN nuk është në të mirë të vendit. E ripërsërit se ky subjekt zer do të veprojë në dobi të qytetarëve për të lëvizur tutje proceset. Ne nuk mendojmë që në konstelacionin aktual koalicioni PAN është në të mirë të vendit. Kjo nuk ka të bëj me çështje të pozitave të cilat mund t'i ofruan partisë tonë AKR-s ose koalicionit tonë të më të gjërë. Ka të bëj me atë se çka menojmë na është mirë apo keq për vendin tonë dhe për qytetarët e këtij vendi. Dhe pikërisht mbi këtë vlerësim ne deri më tani edhe kemi vepru dhe do të vazhdojmë të veprojmë. Sejdeu tregon edhe se çfarë do ndodhë në marrëdhënien e tij me Pacollin, nëse ky i fundit i bashkohet PAN-it. Jo, besoj ka pas keq kuptime ndoshta të tentativës edhe të presidentit Pacolli, po edhe timën edhe të shumë njerëzve qëllim mirë, që të bëjmë presion tek vetvetja, të bëjmë presion edhe tek aktorët e tjerë politikë që të lëvizin përpara me konstituimin e kuvendit edhe funksionalizimin e institucioneve. Kështu që natyrisht me presidentin Pacolli ne jemi vazhdimisht edhe në kontakt edhe në koordinim të plotë. Dhe ne vazhdojmë të ti qëndrojmë besnik edhe koalicionit ton të përbashkët që i kemi partner ton Lidhen Demokratike dhe Alternativën, dhe vazhdojmë rrugtimin ton të përbashkët tutje. Ndërsa drejtori organizatës qohë, Arton Demhasaj, tha se subjekti AKR-s ka një rol përcaktues për rjedhën politike, e cilat do të zhvillohet më tutje. Një lëvizje tillë për 4 deputetëve në këtë rast e AKR-s që del prej këtij koalicionit në ose këtij taburit politik në dhe afrohet me PAN-in, atëherë krijon një mundësi që me pas një shumicë të nevojshme për me fillu krimin e institucioneve që vjen prej zgjedhjes së kryetarit të kuvendit e deri edhe te formimi i qeverisë. Për që një rol i tillë i AKR-s në këtë rast është vendimtar, edhe kado që shkon AKR-ja në këtë rast mund të prodhojë efekt
qoftë pozitiv ose negativ. Pozitiv në aspektin sepse mundet me ndihmu punën për me themelu qeverinë, negativ në aspektin sepse mundet me pengu në këtë rast LDK-n dhe vetëvendosin me pas një shumicë nevojshme. Kujtojmë se subjekti OKR-s në këto zgjedhje, si pjesë e koalicionit me LDK-n, arriti të fitojë 4 ulse në parlamentin e Kosovës. Ndërsa zgjedhjet lokale sapo afrohen, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka nominuar disa nga kandidatët për kryetar të komunave. Haradinaj ka prezentuar Ardian Gjinin si kandidat të Aleancës për kryetar të Gjakovës, ndërsa në Pej e ka nominuar Fatmir Gashin si kandidat të Pejës. Sa i përket kandidimit të Daud Haradinaj për kryetar të Deçanit, lideri i AAK-s ka thënë se janë në fazën e diskutimeve dhe shumë shpejt do të vendoset edhe për këtë komun. Ndërsa, sikur AAK edhe Nisma për Kosovën është në fazën përfundimtare të caktimit të kandidatëve për kryetar të komunave në zgjedhjet lokale. Zyrtarë të kësaj partie bëjnë të ditur se zyrtarizimi i kandidatëve do të bëhet brenda afateve të parapara. Kjo parti e cila në zgjedhjet e fundit nacionale ka qenë në koalicion parazgjedhor së bashku me AAK-n e PDK-n, në zgjedhjet komunale do të garoj e vetme. Deri më tani, kjo parti ka zyrtarizuar Zafir Berishën, kandidat për kryetar të Prizrenit. Nisma për Kosovën aktualisht qeverisë në komunën e Malishevës me Ragip Begajn. Ndërkohë, aktualisht LDK ka filluar një takim ku pas disa prezantimeve që i kanë bërë ditë më parë që janë emrat e deri tanishëm, pritet të mësohet edhe kandidati për Prishtinë nga kjo parti, po diskutojnë pikrisht këtë çështje, ndërsa raporton se PDK do e kandidoj sërish Samil Ushtakun për kryetar të Skënderajt. Ndërrojmë tani temë të informacionit. Republika e Kosovës dhe Republika e Maqedonisë kanë nënshkruar edhe një marrëveshje të re dypalëshe në mes dy vendeve, e cila synon hapjen e pikës së re kufitare në Stančić, duke i kontribuar edhe më tej bashkëpunimit ndërkufitar në mes dy vendeve respektive. Nënshkrimi kësaj marrëveshje u bën nga ushtruesi i detyrës së Ministrit të Punëve të Jashtme të Republikës së Kosovës Emanuel Demaj dhe zëvendës Ministri e Punëve të Jashtme e Republikës së Maqedonisë Arta Toçi. Kjo është marrëveshje vlerësuar si shumë e rëndësishme nga përfaqësuesit politik të të dyja vendeve, pasi që do të lehtësojë lëvizjen e lirë të qytetarëve nga të dyja anët e kufirit. Është ditë e rëndësishme hapja kësaj pike kufitare sa i përket banorëve, pasi do të shkurtojë rrugën për 20 deri në 25 kilometra. Shpresojmë në një afat shumë të shkurtër do ta finalizojmë këtë projekt, tha Toçi. Ka filluar trajnimi për procesin e e-prokurimit dhe etikën afariste i mbështetur nga USAID. Me këtë rast, u tha se implementimi i e-prokurimit do të mundësoj luftimin e korrupsionit, si dhe do të ulë kostën e procesit të prokurimit dhe do të rrisë besimin në këtë proces. Luftimi i korrupsionit ndihmon zhvillimin ekonomik të Kosovës. ESTIHA për këtë ka filluar trajnimi në e-prokurim dhe etik afariste. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të USAID-it, Mike De La Rosa, tha se këto edhe krijojnë besimin e qytetarëve për institucionet dhe në veçanti prokurimin publik. Një gjë të cilës ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Greg Delauy i kushton rëndësi të veçantë është luftimi i korrupsionit dhe ky do të jetë një aspekt i rëndësishëm i luftimit të korrupsionit. Kontributi i aktivitetit tim do të jetë me rëndësi jo vetëm nga aspekti i luftimit të korrupsionit dhe i zhvillimit ekonomik, por edhe për aspektin e ndërtimit të besimit të publikut për institucione dhe në veçanti për procesin e prokurimit publik. Kreu i Komisionit Regulativ të Prokurimit Publik, Safet Hoxha, tha se prokurimi mbetet një prej fushave më të rëndësishme për bizneset dhe shoqërinë civile. Ai ka bërë të ditur se janë në finalizim të platformës të prokurimit elektronik, e cila rrit besueshmërinë në fushën e prokurimit, andaj inkurajoj bizneset që ta shfrytëzojnë këtë mundësi të cilën e ka mbështetur USAID-i. Drejtues të KRPP-s theksuan se kanë dizajnuar një proces të trajnimit dyditor, i cili përfshin një uri themelore dhe të domosdoshme për biznese dhe shoqëri civile.
Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura ENKA-s për këtë edicion lajmësh. Para se të ndajemi, ju njoftoj edhe njëherë se duke filluar nga ora 20:30 mund të ndishni si çdo natë emisionin ton veror Nata në Tribun. Ndërkohë për më shumë informacione vizitojni veb-faqen gazeta tribuna.com. Unë ju falemderoj për vëmendjen dhe ju dëshiroj një natë mirë.